E ftuar në rubrikën Opinion në News 24, deputetja e Partisë Demokratike Majlinda Bregu u shpreh se do të jenë në seancën plenare të sejmit për të diskutuar si u shpreh ajo për shkeljen e kushtetutës, ligjeve e rasteve më flagrante të qeverisë Rama Meta, ndërsa shtoi se nuk do të bëhen bashkëfajtor në këtë situatë. Ne do të jemi nesër në seancë plenare për të diskutuar për shkeljen e kushtetutës së vendit, për shkeljen e ligjeve, për rastet më flagrante të cilat janë tashmë prezente në sy të gjithë opinionit publik. Ne nuk mund të jemi bashkëfajtor në një situatë të cilën kjo majorancë po e provon veten çdo ditë me kokëforci se nuk ka ndërmend të ndalet. Sa kaq, lidhur me projekt ligjin për nëpunësin civil, Bregu akuzoi majorancën për përgatitje në fshehtësitë e tij, ndërsa kërkoi nga qeveria ta tërheqë atë. Për ne vendimi i publikuar sot në fletoren zyrtare bën nul të gjitha këto përpjekje ecejake hileqare të qeverisë të majorancës, që këta nëpunës civil dhe kjo administratë publike e këtij vendi, e cila në datën 1 tetor duhet të gdhinte me garanci më shumë të një ligji të mirë përgatitur me standarde evropiane, sot të jetë përsëri e mbrojtur. Por sot qeveria, në rast se do të tregojë se gabimin që bëri e kuptoi, ose gabimin që bëri nuk e ka kuptuar, por e ka detyruar gjykata kushtetuese që ta pranoj, duhet që të tërheqë urgjentisht ndryshimet e reja dhe projekt ligjin e ri për nëpunësin civil. E pyetur mbi reformën territoriale dhe atë në drejtësi, Bregu tha se kjo majorancë nuk ka asnjë njohuri se çdo të thotë konsensus me opozitën.